edhe pse në qytetin e Pogradecit janë bërë investime dhe janë rregulluar rrugë dhe rrugica, ende ka segmente rruge të parregulluara ku qytetarëve u shkaktohet problem për qarkullimin. Njëra nga këto rrugë që ballafaqohet me këtë problem është mbrapa tregut industrial të qytetit. Ky problem u sjell pengesa të shumta drejtuesve të automjeteve, e sidomos këmbësorëve, të cilëve ju vështirësohet qarkullimi nëpër rrugë. Kjo rrugë është mjaft e frekuentuar nga qytetar, pasi detyrohen të kalojnë në këtë rrugë për të shkuar në tregun industrial apo edhe atë të frutaperimeve. Ky problem mund të vërehet edhe më shumë ditëve me shumë shi, kur rruga mbushet me ujë. Edhe pse janë pjesë rruge të cilat janë haruar, janë tepër të rëndësishme për qytetarët, prandaj institucionet përkatëse duhet të marrin masa për të rihabilituar atë.